Në prag të luftës së dytë botërore, më erdhi në mendje këtë qast, mi gjeni unë shkruen të njërën prej novelave ti më specifike për cilën, në cilën paralajmëron të përhapjen e murtajes me emrin fashizm. Ka disa vite, s'paku prej vitit 2018 e këtej, që Serbia është përqëndruar në kthimin e saj në një superfuqi rajonale dhe këtë sigurisht nuk do të mund ta bënte pa armatim të fuqishëm. Tashmë janë publike të dhënat se Serbia e vetme në një rënam është armatosur më shumë se gjitha shtetet tjera përreth saj. Në një periudhë mendoj se Kroacia do të si anëtare e NATO-s do të mund të ishte si thosh rivalja e saj, por ndërkohë pas vërhimit të armatimit kinez, sidomos sepse në rang listën e armatimit serbis, në numrin 1 është për çudi jo Rusia, por Kina. Ose të dhënat mund të mos jenë të sakta, por të dhënat publike e bëjnë qartë se armatimi kinez është ai predominant, pastaj vije armatimi rus, armatimi frang, izraelit e tjere tjere. Gjithsesi, Serbia nuk do t'a bënd të këtë armatim të shpenzim kolosal, sepse është qartë që një pjesë mire dhe e ka blerë, përveç dhuratave që ka prej Rusis, po që se nuk do të kishte, si thush, në strategjinë e saj politike dhe ushtarake, informacione respektivisht bindje se fundi i rendit të ekzistues botëror i shoqëruar me vazhdimin e luftës së ftohtë në formën e luftës së nxehtë mes dy superfuqive, Rusisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, këtë radhë në Ukrainë, nuk do të përfundonte edhe me një luftë të re rajonale, pra dhe në, me frontin e dytë të luftës në Evropë, që kësaj radhe duket se i është besuar pikrisht serbist që ta rifiloj. Paralajmërimi i ministrit është, si të thuash, pika mbi i që i bën një ekspert ushtarak i klasit të parë, sepse paralajmërimet kësaj natyre kishim dhënë ne që mireve me studime politike, geopolitike me kohë, por shumë pak na kishin zënë, si thush, na e mirnin si të mirqen këtë paralajmërim para një viti. Madje në studiot tona këtu, sidomos në Prishtinë, kishte një qark gazetarësh që gjithnjë më shumë po venerohen se janë të blerë nga qarqet Beogradit për mes luftës së ftohtë, respektisht për mes luftës hibride, që refuzonin gjdo gjë që kishte të bënte me paralajmimin e kësaj natyre. Si do qoftë, politika shqiptare tashmë është ndërgjegjësuar dhe besoj që edhe në këtë drejtim ka reflektime. Megjithatë, edhe Shqipëria politike në planifikimin e saj për 5 vjet, për s'paku një periudhë, 6-7 vjetët e vitin 2028 me sa e pashun, kishte parashikimet që do të shkoj me blerje të armatimit të në 1 miliard. Po, por në këtë situatë që të nxehtë të një lufte të ftohtë, duket se marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara po vendosen disi në pikpyetje, edhe pse ne pam kryeministrin e Kosovës që thanë ne kemi marrëdhënie shumë të mira, komunikojmë, më pas patëm ambasadorin që tha partneriteti po lëkundet sepse qeveria e Kosovës nuk është se po koordinon shumë me ne. Patë më pas edhe zotin Rama, që në krahë të zotit Blinken i bën thirrje zotit Kurti të koordinohet më shumë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si e shikon këtë marrëdhënie dhe sa i vlen Kosovës kjo situatë jo shumë e qartë në fakt për ne që i shohim nga larg mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara? Në realitet, kjo nuk i bën mirë kombit shqiptar, kjo diotomi, sidomos mes Tiranës dhe Prishtinës, por unë do të thosha që pjesërisht
në këtë kuadër hynë edhe trekën Shishku, sepse interesi jetik i shqiptarve tashmë ka kaluar në Republikën e Macedonisë së Veriut. Rreziku ishte deri më 24 shkurt veriu i Kosovës. Ndërkaq gjitha shenjat bëjnë të qarta se zgjedhjet në Republikën e Macedonisë Veriut më 8 maj nuk do të kenë karakter thjesht shtetëror, ato do të marrin për masat e zgjedhjeve rajonale. Kemi të ravizuar qartë dy bloqe politike. Për fat keq, as Tirana zyrtare e në këtë pikë deri dikun, as Prishtina nuk kanë koordinuar veprimtarin politike të mirëfillt që do duhet ta kishim për të luajtur rolin vendimtar në këtë betejë politike që po zhvillohet në Maqedoni në një mënyrë nën hije, sepse problematika jonë ka të bëjmë gjithsesi me Serbinë, por e vëreni se edhe Serbia është pozicionuar qartë rreth rrjedhës së rreth zgjedhjeve politike në Maqedoni. Sigurisht që kryeministri i Kosovës ka bë përpjekjen e qartë që këtyre proceseve atje t'ju dilet përpara me një bashkim opozitar të jashtëzakonshëm që pritet të jetë fitues i këtyre zgjedhjeve, por çështjet shkojnë më larg sepse kemi të bëjmë me strukturën politike të korpusit Macedon që është orientuar kësaj radhe gati thuj se quditërisht pak a shumë kështu siç ishte orientuar në procesin e krijimit të Ballkanit të hapur. Në këtë kuadër sigurisht që do të ketë papritura të mëdha.